Nga viti 2010 deri në 2019, numri I hoteleve, bareve dhe restoranteve në të gjithë vendin është rritur me 17%. Sipas Instat, në vitin 2019 në total kanë ushtruar aktivitet 18.440 hotele dhe restorante, por në disa bashki numri I tyre ka pasur rënje. Gjatë 10 vjeçarit të fundit, Durrësi, Shijaku dhe Delvina kanë regjistruar mbylljen më të madhe të bareve, restoranteve dhe hoteleve. Në Durrës dhe Shijak, mbyllja e aktiviteteve është ndikuar nga zhvillimet e vitit 2019, ku tërmeti I 26 nëntorit çoi në shkatrimin e një seri aktivitetesh në të gjithë këtë bashki. E njëjta arsye vlen edhe për mbylljen e këtyre aktiviteteve në zonën e Shijakut. Në këtë prag sezoni turistik nuk kanë munguar baret, hotelet dhe restorantet që e kanë mbyllur aktivitetin e tyre, por deri tani institucionet përkatëse nuk kanë publikuar të dhëna zyrtare.